besimtarit do të me kampi atyne që interesohet për vëllezërit e tij musliman. Do kështu do të jetë raporti mes neve, Allah subhanahu teala permisoft gjendjen mes neve. Ka se nuk është do thon nivelin që kërkohet. Edhe ma keq është nga njëherë din gjendjen e vëllezërit musliman dhe nuk mundohet me ndihmu. Jo që nuk interesohet, po edhe nëse din nuk mundohet që spaku, nëse vetë nuk ka mundësi me ndihmu, me orientu të dikush i cili ka mundësi me ndihmu, ose mi fol fjalë të mira dikuj që ajme shku me ndihmu atina, kështu më. Dhe për janë sëmë, pra kemë hadisët shumëta që ka thonë besimtari për njën e tjetër, njën sigur se një ndërtes e fort që e solide, që e mban, pjesë të saj e mban njën e tjetërën. Po besimtari do të me majtë njën e tjetërën. Si pas mundësive që ti ka dhonë Allah, s.a. do të ju gjenë vëllatën në vështirësi ose në nevojë kur kajë.